Turqit dhe Maqedonasit janë vëllezër. Turqia nuk do të lejojë ndryshimin e emrit të Maqedonisë. Kjo është mbështetja që i ka mbërritur nga kryeministri turk Recep Tayyip Erdogan politikës Maqedonase dhe qëndrimeve të forta dhe retrograde të saj lidhur me kontestin e emrit dhe integrimin e vendit në BE dhe NATO, njofton Zhurnal. Nga konferenca e klubit të mërgjimtarëve të Ballkanit, ku po merrte pjesë i ftuar special Erdogan, ka thënë se Turqia do të qëndrojë fort pas Maqedonasve. Atë që kemi harruar të bëjmë në vitin 1912 do ta bëjmë tani. Greqia bllokon Maqedoninë të hyjë në NATO për shkak të emrit, por Turqia do të jetë përherë përkrah Maqedonisë dhe nuk do të lejojë të ndryshohet emri. Por ne Ankaraja dhe Shkupi nuk kanë asnjë dallim. Nuk do t'i lëmë kur vetëm vëllezrit tan, do të jemi përherë me ta. Do të ndihmojmë dhe do të qëndrojmë pas përherë, ka deklaruar Erdogan.